O Kledi, o shpirt, mua më duen shumë shumë dita dhe net për të folur për ty, dhe kam shumë pak kohë për të në gjitha të gjëra që ndjej për ty, ato gjëra që di për ty dhe për të thënë njerëzve se sa njeri veçantje. Ti je nga njerëzit më të mirë që unë njoh në jetën time, je një nga njerëzit më të sinqert, je nga njerëzit me energji më pozitive, je një nga njerëzit më të zgjuar, një nga artistat më të rrallë dhe më të mirë që ne kemi në Shqipëri, dhe mbi të gjitha je një shok shumë i mirë për mua. Dhe jam shumë e lumtur që të kam në jetën time, jam shumë e lumtur që të kam njohur. Je një dhuratë, jo vetëm për mua, por për gjithë shoqërinë tonë dhe sigurisht edhe për familjen tënde të bukur. Ti e di që unë të dua shumë, do të dua gjithmonë dhe të premtoj që shoqëria jonë nuk ka për të mbaruar kurrë, të paktën nga ana ime. Të dua shumë dhe të uroj që të gjitha gjërat që ti dëshiron në jetën tënde të plotësohen. Ma bani stop këtë video. Ma bani Jo, stop, ju jo, do lutem, t'ju ndoj ju regjia këtë Peristeri. video. Ju mund ta ndiqni Angela Peristeri në TikTok. Ja të ke keni et Angela Angela Peristeri. Peristeri, edhe një rëm, brapa, se do e këtë pas të zënë atë li.